Punune me dorë, që këto kulesin për shembull, zejtaria ka ra për tokë. Ja, ke fillu veshë për kuaj, jaka, freni, po, gjitha janë gati punume me dorë. Kjo zeja jonë e vjetër ka qenë për veshje për kuaj, ma shumë ti, që kem punu. Mirë po, me kohën, masi nuk punohet mo toka, edhe këto kanë ra, pak, atë shitën shumë pak, tash ku fillu punime prej lëkurës. Dhe më thonë, rrypa të pantollave, rrypa për qenë, futrolla të ndryshme për ndërtimtarie, jo kuleta të thjeshta, dhe më thonë punime prej lëkurës. Se zeja gati që ra, jo kjo zeja jonë, po gati gjitha zejet kanë ra. Kjo çarshia madhe ka qenë e stërmbushur me zeja. Mirë po, me kohën, gati 90% janë të mbylluna, zejtaria ka ra për tokë. Po, për rrypa, po. Çanta pakës, se nuk kom edhe maqina duhet speciale për çanta, kuleta, mirë po i disa i bëj me dorë, punune me dorë, po, ama shumë të tash rrypat pantollave, rrypat qanve, ka hinë mot tash edhe të majnë qanë nëpër shpia, edhe punime prej, do çanta për ndërtimtari, për mjetet të punës, dhe më thonë. Edhe ato pak a shumë, ka kërkesa. Këtë zanat gati unë prej fëminisë, dhe më thonë, shpaku 65 vjet i ka, se kom trashëgu prej babës, unë si fëmi kom dalë në dyqan, e kom marrë zanatin prej babës, si kur tre vllazët tjerë, atëherë ka qenë zejtaria në formë, kërkesa u kone madhe, punojshim natën e ditën, ka pas punë. E une e kom vazhdu me e majtë gjallë këtë zeje, si zeja ma vjetër gati në çarshi të madhe. Jo, të rritë nuk ka se edhe nuk ka profitabile, nuk ka shitje shumë. Përpara ka pas, përpara s'ka pas ditë që nuk vishin ka 2-3 prind në ditë gati, te baba e mi ndjerë, vishin e i thëshin a bon me pru djalin me mësu zanatin se zejet kanë qenë në formë atje. Kurse tash nuk ka interesimi as i prindve, as i fëmijëve. E shkolla është ma ndryshe, ma mirë është, po zeja veç ka ra, nuk ka fitim. S'mundet me majtë familje me një zeja. Si kur kjo zeja, po. Mirë, po unë ja kom këthy me rrypat pantallve, e ka pak për qëndrojmë. Edhe tash më ka hinë shpirt kjo zeja me majtë gjallë. Me dhonë një bukuri edhe çarshisë madhe, se kemet pak zeje të vjetra. Unë edhe kjo Ruzhdiu ku ishi kjo me djepa, këto dy zeje gati kanë met gjallë, se qera nuk ka zeje. Zejtaria ka ra, edhe zhvillimi i teknologjisë kuptohet. Me pas mbështetje prej qeverisë, me pas mbështetje edhe prej qeverisë lokale, kur po vjen koha e votave, me i marrë votat gjithë për ngasin, a bohet me na prite, ke me bo këta, ke me bo këta. Mirë, pa vish fjalë të kota, për ndryshe kur farë ndihme s'kem pas, zejtaria kur farë ndihme nuk ka as prej qeverisë lokale, as prej qeverisë qendrore. Kërkesë nuk kem bo kështu zyrtarisht, mirë po nëpërmjet medjave, po kem bo kërkesë që duhet me na ndihmu, se gjithë kush vjen edhe besa edhe vizitorë që vinë këtu, thojnë a ju ndihmon diçka komuna, a ju ndihmon diçka qeveria. Po pyetje ka mjaft që ja ju ndihmon dikush, kërkush s'na ndihmon, vetëm fjalë të kota, kem met vishë mëshirën e vetvetes. Sa për mujmë, për majmë, me majtë gjallë, me trashigu dikush jo, se e kum pa që jo ka bje për tokë zeja, atjera edhe dy djemi kom, kur njoni nuk kom, mi e dhonë zanatin, me e dhonë shprehin e punës i kom dhonë, ishte isha me punu, sa dalin rrugëve, ma mirë me punu, mirë po me e marrë zenë kështu të jo, krejt, pse e pash që s'ka fitim prej kësajna, kështu që pak ka, po, për majmë gjallë, sa të mujmë, sa të na falë Zoti shnetën, për mundohem me e majtë. E ke punu, ja, ke fillu veshë për kuaj. Veshë për kuaj, jaka, freni, këto janë për shembull që i ven në kokë. Kali për me tërhek, karrocën për me tërhek, plugun, ato i kem bona. Kurse ato patkojt i ka bo në Albani, thëshin, në Bathtari. Ka pas për para, plot Gjakova u kone me madhtar, sot asnjë nuk është. Asnjë. Ja, në Alban nuk ka asnjë. Shumë pak ka kuaj. Vetëm një është prej Rahovecit, që o ka manë, edhe thirin telefon prej Gjakovës e prej Pejës, pse tak tuk ne e rrallë. Radhë. Kurse përpara u boshin rresht, rand u boshin, sikur në molli, ku shkojshe me blu. Po, qashtu të boshin rresht me prit për me e math një kali. Qaq kuaj ka pas. Tash nuk ka kuaj hiç gati. Edhe ai që punon pak tokën, toka që ka punohet hiç gati, ata punojnë me traktora, me mjete të përsosuna, ose nuk punohet hiç toka. Qato edhe zeja jonë ka ra, zeja madhtarit ka ra, kjo shkon zinxhir. Vetë i kom bo këto, i boj edhe do, jo do e rrypat dorës, se i kom qe për jashtë aty janë disa rrypat dorës si në formë bylyzykve, rinia që po i bojnë. E kom dash prej fëminisë këtë zeje. Atëherë, kur do një zeje, kur do diçka, e ki merak atëherë edhe gjen diçka, muj, punoj, prej lëkurë shamë, me lëkurë vish mendoj çka me çpika, çka me punu. Po, patjetër. Në YouTube, marr idenë që këto për shembull ku marr në YouTube, modele, ka të lëfar llojet modeleve të rrypave të pantallëve, rrypat të sahatit, jo do kuleta. Që këto kuletën, për shembull, këta kom bo me dorë, kre. E thjesht, e ke pun me dorë krejt, por krejt punim dorë. Që ashtu të edhe kjo, e thjesht, mirë po, me punu diçka, me lëviz diçka, krejt lëkur, vetëm lëkur. Se që kjo për shembull është 7 euro, edhe kjo 7. Rrypa kemi lloj, lloj rrypa të ngusht, ma gjonë dimenzione të ndryshme, Po, mbas kërkesës, krejt prej lëkurës, vetëm lëkurë. Se tash edhe plastika ka hinë gati në çdo shitore, ato s'ja vlen, veç vinë këto dhe lypin atë se e di që vetëm punon me lëkurë, gjema një rrip lëkurës.